Vizita e presidentit Ukrainës Volodymyr Zelensky në një fabrik municioni në Pensilvani për krah guvernatorit Josh Shapiro nuk është pritur mirë nga republikanët. Ishte krehu i dhomës së përfaqësuesve Mike Johnson, i cili refuzoi takimin me Zelensky ndonse ishte parashikuar. Më vonë ishte edhe sulmi nga ish-presidenti amerikan Donald Trump. Ish-presidenti dhe kandidati republikan kanë kritikuar ashpër presidentin Ukrainës Volodymyr Zelensky për refuzimin, siç thotë ai, për të bërë një marrëveshje me Rusin për t'i dhënë fund luftës që shpërtheu në vitin 2022. Every time ne vazhdojmë të japim miliarda dollar dikujt që refuzon të bëjë marrëveshje. Sa herë që vjen në vendin tonë, ai largohet me 60 miliard dollar. Jam i sigurt se ai është biznesmeni më i mirë në planet. Ka shumë të vdekur. Çdo marrëveshje, madje edhe marrëveshja më e keqe, do të ishte më e mirë se ajo që kemi tani. Trump i bëri këto komente gjatë një tubimi zgjedhor në Karolinën e Veriut, ndërkohë që Zelensky po merrte pjesë në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në New York. Ish-presidenti amerikan shpesh ka pretenduar se Rusia nuk do të kishte nisur agresionin në Ukrainë nëse ai do të kishte qenë president i SBA-s dhe do të jepte fund luftës shpejt nëse do të kthehej në shtëpinë e bardhë. Së fundmi, presidenti amerikan Joe Biden ka konfirmuar se do t'i sigurojë Ukrainës municion e shtesë me rrezet e gjatë veprimi, por ende nuk ka dhënë dritën jeshile që Ukraina t'i përdorë ato për t'i goditur objektivat brenda Rusisë.